Un për atë disat ditësh, kisha fatin t'isha i ftuar për një drek me dy senatorët amerikanë. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë aleat jonë strategjik, dhe me aleatin strategjik flitet haptas edhe kur i ndanë mendimet të jotë njënta, dhe unë kisha mundësin t'i argumentoj, lidhur me të dy senatorëve amerikanë, lidhur me raportin e Shqipërisë, Kosovës dhe Serbisë. Që nga vitit 2014, që Rusia nisi agresionin për të pushtuar Krimen, sjellja e Vučićit ka qenë permanente, koherente, gjithmonë në favor të Putinit dhe asnjëherë në favor të NATO-s. Presidenti Vučić ka me 10-10 deklarata kundër NATO-s dhe ka me 10-10 deklarata pro Putin. Serbia është i vetmi vend në Ballkan që ka një ditë që celebron protestat anti-NATO, ka një ditë anti-NATO. Serbia është armatosur nga Kina. Serbia është armatosur me Rusia. Dhe unë fare sinqerisht i pyet aty senatorët amerikanë, kundër kujt armatoset Serbia? Serbia është një shtet që rrethohet nga 5 vende anëtare të NATO-s. Armatoset kundër NATO-s? Serbia ka të emëruar zëvendës kryeministër dhe ministër të punëve të jashtme, zotin Dačić. Zoti Dačić 4 vjet më parë është dekuruar me medalje shtetërore nga Putini. Dhe përveç këtyre detyrave, është edhe shefi i madh i gjithë shërbimeve sekrete të Serbisë. Po kështu, Serbia së fundmi ka emëruar shef të shërbimeve sekrete, ish ministrin e brendshëm, zotin Vulin, edhe ky i deklaruar për Rus. Pra duket Perëndimi gjithmonë mendon që Serbia do ta tarrish në NATO, kur Serbia e ka bërë sjelljen e saj, do ta largojë nga Putini kur Serbia është me Putinin. Në këtë kontekst, ne asnjëherë nuk duhet krijojmë pretekste të tilla që të vazhdonte politika e tolerancës në raport me Serbinë.